السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مثل فيولت مسلمان تهرشم فيولت السليفت إشن شكور دا مي بو برمليه سي كوبتم لو دا كيو أشت برشكاك سي إشن ما أفر كويت ما أفر كوز پيغامير صلى الله عليه وسلم ده پيغامير صلى الله عليه وسلم ناكا ترغو سي ني پرويچوريوه تي që ju ka thonë si pejgamber, është se ka thonë u titu gjawa mirë kelim, me janë dhënë fjallët për mblesje. Dhe muslimant të pas pejgamberi sallallare, se më pa dushim se sa më ofër që ka qenë pejgamberi sallallare, se më ka qenë më ofër dëvërtetës, më ofër të qëlluarës, më ofër pejgamber lukut, e kështu më rrallë. Dhe pa dushim kjo ka posë ndikim të ta. E një pej djetarë këtër shumë e buhatim, rahmetullah alej, i kalon një dy fjallë qëkur ta mi, po me kuptim shumë të madhë. Po të realisht, kër i ndëgjam të, e sheh që jërë shumë pak. Dhe të duket, sikur e dëbishme diqka, mirë po jo me fjallë shumë. Mirë po në që se nalmi meditojmë ato, e shohim se kanë kuptim shumë plotë. Thot dhe buhatim, rahmetullah alej, thot trektia më fitim prurëse, është përmendja Allahut të zëgjel. Trektia, më fitim prurse, është përmendja Allahut të zëgjel. Ndërsa thot, trektia më humse, është përmendja njerëzve për gojimi. Përmendja njerëzve për gojimi. Rahmetullah Ali, po thot trekti, pse? Sepse ne vazhdimisht në këtë dynja, punojmë ose për të fitua hiretin, ose humi ata. Andaj ka qujtë trekti, dhe nuk i ka thonë rësisht trekti. Pse trektia më përfitim prurë se është përmendja Allahu Azza wa Jalla? Përshkak se Allahu Azza wa Jalla në ka të regu në Kur'an, po dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithet shumëta, se përmendja Allahu Azza wa Jalla ka shpërblimet maja, ka sevapet maja ka. Për shembull, nëse nalmi të ajetet apo hadithet e shumëta, kemi me pa se robi sa më shumë që përmenë Allahun Azza wa Jalla, seher që përmenë Allahun Azza wa Jalla, veç se e ka një sevap të madhë në ta, e ka një premis të madhë në ta, e ka një premis të madhë në ta, për kishka robi, do të fitën, kurse, në që se meditojmë kibetin, për gojimin, për jajeteve dhe haditheve, shohim se robi është i kërsnum nga për gojimi, edhe është vetëm në dëm të tina dhe taskuj tjetër, edhe pse dëmi për gojimit, ka mësi më barta të shëqëria. Po nalmi pak të dhikri, të këpërmendja Allahu të zëgjel. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, çka ka treguar me një hadith, thot, aty ju tregoj diçka që është prej veprave më të mira, mas afërmi që të afron të Zoti, që ju ngrit tek Allahu të zëgjel, që jafshin gjunahat, që jafshton të mirat, që është më mirë se sa me shpenzu ari dhe argjen në rrugë të Allahu të zëgjel. Para më gjithë thot mira jenë to. Po që është gjithashtu më mirë se me vdekë në rrugë të Allahut Azza wa Jalla apo me lëvra dikon me luftun në rrugë të Allahut Azza wa Jalla, ka thonë po ja Rasulullah, cila punë që kanë kajo, që i paska gjithë këto premisën to, thot përmendja Allahut Azza wa Jalla. Përmendja Allahut Azza wa Jalla. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadith tjetër, thot çka? Thot ai shembulli atij që përmend Allahun Azza wa Jalla. Edhe atij që nuk e përmend Allahun Azza wa Jalla, është sigurisht shembulli i gjallët me dhe vdekurin. Ai që përmend Allahun Azza wa Jalla është i gjallë. Shpirti i tij është i gjallë. Nefsi i tij është i gjallë. Trupi i tij me gjallërinë e shpirtit është dhe trupi i gjallë. Thotë jeton i lumtur, i rahatshëm me përmendjen e Allahut Azza wa Jalla. Gjithashtu thotë Allahu Azza wa Jalla, thotë ala bi dhikri la tatmainu al-qulub. Thotë me përmendjen e Allahut Azza wa Jalla qëson shpirtra, qëson. Ai i cili i përmend njerëzit nuk është rahat. Ai i cili përmend dynjan vazhdimisht edhe vunë për to, për arritin e soj, nuk është rahat. A i cili vazhdimisht gjua atina është e lagur me muzik, apo me gibet, apo me gjuna e gjuz, ndryshme, s'ka rahat i të kaj. Kërsa i kërë përmene Allahun Azza wa Jalla, ka rahat i ka qësi një jo. Astaghfirullah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, la hawla wa la quwwata illa billah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku, hamdu wa lahu, thot, ka qësi në to. Për fintin tjetër nga përmendja Allahut Azza wa Jalla, thotë Allahu Azza wa Jalla, falkuruni el kurkum. Më përmendni mu, unë ju përmendni juve. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Qysh?
Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se Allahu azza wa jalla thot: "Men dhakarani fi nafsi dhakartuhu fi nafsi." Kush përmend mua kur është vetë, edhe unë përmend kur vet. Para më Allahu azza wa jalla më përmend kur ti e përmend ato. "Wa man dhakarani fi mal'in dhakartuhu fi mal'in khairun minhu." Kush përmend me një grup njerëzve, krijesave, do të fol për Allahun se para njerëzve, Allahu azza wa jalla përmend ty me një grup tjetër shumë më të mirë se ata njerëz tek me lajket përmend. Allahu azza wa jalla të përmend tek me lajket, do të ka sevap shumë madh. Pse? Se po përmendesh te Allahu azza wa jalla, do të është një tregti shumë e madhe. Një tregti shumë e madhe. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na tregon se Yahya alayhi salam kur urdhëron popullin e vet, me disa gjëra, një prej tyre që thotë, çka thot, po ju urdhëroj që më përmend Allahun azza wa jalla, sepse shemu të përmend Allahun azza wa jalla është sikurse dikush kur e ndjek armiku edhe ai i kikik derisa strehohet me një fortifikat fort, edhe s'ka çka më bëj kur të hiç. Do të kësoj njëri kur e përmend Allahun azza wa jalla, shejtani s'ka më bëj kur të hiç. S'mort më bëj kur të hiç shejtani. E ruan Allahu azza wa jalla përmend rutina. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadith tjetër e tregon këto praktikisht. Çka thot kush thot la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Thot çka thot atina i fshi i sevapi tina është sikurse me i liru 10 rob. A ki parë mi pagu 10 rob, mi e përpagu lirin? Ski, me qitë fjalë e fiton qitë sevap. Sikurse sevapin me i liru 10 njerës për i robis. Sikurse sevapin me i liru 10 njerës për i robis. Thot i fshien gjynohet atina, i ngritin shkallë, dhe thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, atë ditë ai që thot mëngjes ato, nuk mundet me i bo shejtani kur gjithë deri në mbrëmje. Nuk mundet me i bo kur gjithë shejtani deri në mbrëmje. Po ashtu për ajetul kursin, thot Allahu xhel, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kush thot ajetul kursin mbrëmje ose e thot mëngjes deri në mbrëmje shejt, Allahu xhel e ruan prej shejtanit. Prej kujt? Prej shejtanit, përmes shkafit, përmes ajetul kursin, Allahu la ilaha illa Allah. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadith kur e përmend dhikrin thot sabaqal mufarridun, thot ja kanë kalu njerëzit unik këtë tjerëve. Ka një rasul, kush janë këta njerëz unik? Njerëzit unik kush janë këta? Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ata të cilët e përmendin Allahun azza wajal shumë. Ata të cilët e përmendin Allahun azza wajal shumë, po përmendja Allahut azza wajal shumë bën ty më unik gjithashtu. Dhe kjo është një tregti shumë e madhe. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot në hadith tjetër, thot men ma min من عمل من عد ما عمل من عدمين عمل أفضل من ذكر الله تعالى نكابون ما تمير ما تفلش أنجا من عذاب الله كش بتم بين دش كتير عذاب الله عز وجل فتسس ذكر الله زين نكاب في برتبير عدمت كش بتم ما شم تي بس يوم الجهنمت بدنيم مت الله عز وجل سسا برمان الله عز وجل سسا برمان الله عز وجل بركش كروبي برمان الله عز وجل نكوم كور سكامسي مهم بيش Pejgamberi sa çka ka thon kush thot subhanallahi wa bihamdihi i mbillet ati në çka thot një nakhle një pallë në xhenet thot pejgamberi sa sa xheneti tokë asoj është e pjellshme edhe është e gjon shumë Ibrahim alayhis salam kur ka bëu thot mirazhim ka porosit porositë me jetën ton që mbjellni shumë shumë cilla është ajo ka thonë subhanallahi wa bihamdi, fjale subhanallahi wa bihamdi, të zbihi Allah të zërgjel, mbil fidane për vete, jagri së garsën, thot pejgamberi sa më në ditë. Sa ma shumë që thu subhanallah, ti mbil fidane në gjenet atje, i kisë e të e pregatit. Thot, ti e të investu faktikisht, kjo është rektia ma fitim prurse. Kush? Përmenja Allah të zërgjel, përmenja Allah të zërgjel. Hadithet shumë ta, ndryshme, rrëth përmenjës Allah të zërgjel, të cilat robi në qofë se i nartë i mediton e shëqër të rëtima. Gibeti, Allah Azhjel ka thonë për gibetin, për përgëjimin që të është e humbër, është të rëkti e humbër, është qka? Thot, wala jak të ba, dukum ba, adhan. Thot, mëse përgëjani njëri tjetëri. So, a ju hibë aha dukum, a një ku le lehme e khi i mejtën fëker i të mu, thot, a ka qep dikush një njërë për juve me hongër, mishin e vlau dhe vdekur, a u dhe bella, njërë vdekur, hatë mishit tina, nuk hatë, është të nevërëshëm, Po të kësisoj kur ti e përgojon, dikon sikur se me hongi. Kjo është tregti e dëmshme. Tregti e humbër është kjo. Është tregti e humbër. Gjithashtu, pejgamberi sa më tregon hadithin e Aishës kur e përmend kon njëri prej grave të tjera pejgamberit sa më përmend për keq. Pejgamberi sa më çka thotë ja Aisha thotë vallahi thotë ke thoni fjalë. Sikur më pas përzi me ujin e detit, kish me trubullu kejt. Kish me përly kejt, kish me ndy ujin kejt me fjalë gibeti që i thon. Subhanallahu. Thot, gjibiti është i dëmshëm, të humë ty. Pejgamberi sa ka thonë me një hadith, thot, në hadith i Gjabiri, thot, këna kalu, këtë ka një varë, thot, ka dy varë me pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, edhe qka?
Thot vallahi, thot sa dy, thot i kanë dëgju dy zarra, thot nuk po ndeshkohen për diçka tjetër, vetëm njëri prej tyre nuk është ruajtur nga urinimi, gjatë urinimit, nuk ka rujtë rrobat e veta, thot edhe i dyti, thot e ka përgujuar njerëzit. Një prej gjunave që ka bëhuar që po ndeshkohet në varr, përgujimi njerëz. Atëre, përgujimi pse është tregu gibeti? Pse është tregti i humbur? Sepse ndeshkohet në varr. Khosra, është tregti i humbur. Është tregti i humbur. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një rast nga Xhabija radhiyallahu anhu. Thot çka? Thot kena kalu, thot kena çem kemi çem bash me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Thot ja nisi të të marrë një herë keqe, pejgamberi thot, a dini çka është kjo herë keqe? Tha kjo është era e gibetit që po përgojon musliman. Pejgamberi më ka dhënë se ka ardhur një herë keqe, edhe ajo herë keqe ka pi përgojimit. Thot për kujt ti e përgojon ti, ti nxjerr herë të keqe. Herë çka të pakëndshme. Herë të pakëndshme. Thot është tregti e humbur pejgamberi sa me një hadith tjetër, gjithashtu na tregon se pse përgojimi, sikurse të gjuna e tjera gjuhës, janë prej tregtisë humbur. Thot ditën e gjykimit vihet me një njeri i cili ka sevape sa kodrat. Sevape të mëdha për namazin, për agjërimin, të bëj punë të mira të tjera kështu me radhë. Mi po çka? Thot i tretën krejt i tretën. Qysh i tretën? Thot filanin e ka shoh, filanin e ka përgoju, për filanin ka shpif, filanin t'ja ka mshu, e kështu me radhë. Thot çka të mi lodë gjunajt, qysh? I mirën gjunajt atinve, i mirën të mirët kina, që i që të sevapë e kodra që i ka posën, ja marën një qesën atëve që i ka përguju, i ka shra edhe ka shpif për ta. Dhe ditën e gjykimit, që ka të mirën sevapë të tua, që kjo është trektia humëse. Që ka thonë Ebu Hatim e Mërhan Tudari. Që ti e të hubë faktikisht, ti e të jadonë sevapë të i kujtë kur përgujan, për kishka kë moment që përgujot, më nëho më urujtë, me mshel gojen, ose më qupra ti veni, që se s'ki mësi me nalë këto, illa në rastet kur gjashtë rastet kur i ka leju ulemaj që ka përmend Imam Nevi rahimullahu alej rastet e posaçme të cilëve nuk është për to tash me sharrua. Kjo është tregtia fitimtruese edhe kjo është tregtia humbëse si ne ka përmend Abu Hatim rahimullahu alej. Elusim Allahun azza wa jall që të na bëjë prej atyre të cilët fitojnë dhe janë prej atyre që punojnë punë që ka fitim to tregti të hajretit fituese edhe shpëtojmë to. E lusim Allahun azza wa jall të na ruaj që mos jemi prej atyre që bëjnë tregti humbse edhe dëshpëruese në ahiret. O sallallahu ala nabina Muhammad wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil